pobre. Pse shkon bubreci në spital? Ty ben e kërdisë smirë në formë bubreca, bre. A ke mendu në jetë? Jo, s'ke mendu asë njerë, edhe nuk di pse shkon bubreci në spital. Nuk besoj që shkon në spital fare. Po shkojke. Pse? Pse? Infuzion me marë. Jo, me dhanë gjak. A ti ashtë këmë një në kërë. Jo, velë. Në më thonë, a e po një pi gjak. Sa i toka patriot, bo. Ajte po, i. Mujmë një onë shemë në leve. Ajte po, ju rëzoti edhe urime feshë. Edhe ju e gjithashtë urime. Jena për Kosova Infos, edhe pytja jo në sotit është, jena në rangën e pytjev serioze për gjigje që sharake. Qka bën bubreci ku qka në emergjensë, në spital ose kuda? Koko, në kima në qafë, se di vëllë. Seriozisht? Jo. A për një moni bavit pak? Qka bën bubreci ku qka në spital? Një moni bavit? Se di vëllë. A do më tregu? Hajde. Me dhuru gjakë. Atë ka lëmë shimit. Atë ka shku me një, a? Jo, përdu. E, urime festën. Gjë t'ju këto. Këtë për... Qka ban bubreci ku qkan në spital, në emergjens, ku do që qkan? Qka ban? Kontrolluhet. Qka ka me bo? A do në mjaftë regu për gjigjen? Hajtë. Me dhuru gjak shkan më reakci. Vira. Hajtë po, se që lutë. Pan, jena për Kosova, im zë dhe pyftja, jo nësot dhe qka ban bubreci ku qka në emergjens ose në spital? Bubreci, bo, që ka me bo, i vogin e si... Po qka ban? Për ves livrit. Livrit, da i shkon të livrit? Po shkon të livrit edhe gjom dhe qka, gjom në tëllbuk. A do më tregu pëse shkon? Po, se di, valo. Shkon me dhuru gjak. Jena për Kosova Infos, edhe pytja jo në sotit është qka bën bubreci ku qka në emergjensë, ose spital, ose ku da? Jo, nuk e di. A do më tregu, a do më i një munu se? Ure t'ka të zëma, se i dhe në borë kema, t'i dhe jo. Po jo këtë aspekt. Që go emri? Artin. Artin, qka bën bubreci ku qka në spital? Që të regoj, a do më tregu, qka bën bubreci? Shkon me dhuru gjak. Ku me marë mëra ja gjak. Zitosht, pse bubreci shkon në emergjensë ose në spital? Qka banë ku qka në atjo? Nuk e di qka me to. A do më tregu? Tregu, hajt. Shkon me dhuru gjak. Po, ha?